Alianca për mbrojtjen e teatrit, si palë tretë në këtë gjykim, sot parashtroi kërkesën duke u bashkuar me presidentin e Republikës për shtimin e objektit të kërkimit, pasi ne çmojmë se VKM-ja e transferimit pronës nuk ka përfunduar me, në momentin e transferimit pronës. Argumentuam për para gjykatës kushtetuse, që në këndvështrimin ton është një fitore e radhës, është fitoria e teatrit si pas drejtsis, sepse vendimi i këshillit bashkiak, që u morë për prishin e teatrit, sot u pranua të bëhet pjesë e procesit kushtetus, duke zgjidhur një herë për gjithmonë gjithë papajtueshmërinë me kushtetutën, qoftë ligjit special, qoftë VKM-s transferimit pronas, qoftë dhe të VKB-s numër 50 datë 14/5/2020 për prishjen e teatrit kombëtar. Në këtë kuadër, ne vetëm që do kërkojmë dhe kemi kërkuar gjatë gjithë parashtrimeve tona shpalljen si antikushtetues të këtyre tre akteve, nga ana tjetër, ne i presim rrugë nesër një padije me qëllim negativ, një padije që sponsorizohet nga pushteti për ta zgjidhur këtë çështje në gjykatën administrative. Sot gjykata kushtetuese konfirmoi që kjo është çështje të e karakterit kushtetues dhe ashtu siç e thash, është jo vetëm fitoria e radhës e teatrit, po jemi të bindur që në përfundim të gjykimit gjykata kushtetuese do na japi të drejtë duke shpallur si antikushtetues të tre aktet ligjore të cilat ne i kemi parashtruar, i kemi argumentuar nga mënyra dhe dispozita ligjore se janë në kundërshtim të plot me kushtetutën, janë në kundërshtim të plot me dispozitat ligjore. Kështu që seanca e radhës është lënë nesër dhe nesër ne do vazhdojmë me kërkimet e tjera duke kërkuar edhe pezullimin e efekteve, pra me qënëse në mënyrë dashakeqe nga institucionet e interesuara që kanë dhe përgjithsinë kryesore në shëmin e teatrit, konfirmuan sot që nuk mund kërkohet pezullimi për sa kohë që teatri është prishur, por ne kemi thënë pezullimin e gjithë efekteve që prodhojnë të tre këto akte ligjore, pra duke parandaluar ndërtimin që kërkon të bëj Bashkia Tiranës në mënyrë të kundralishme të teatrit të ri, megjithse nuk ka as projekt, nuk ka as fonde. Argumentuam për para gjykatës që projekti që disponon përkohësisht Bashkia Tiranë është projekti i 2018-ës, që është porositur në fakt në 2016 nga kryeministri Rama, por që ka të bashkangjitur qoftë godinën e teatrit kombëtar, qoftë dhe kullat të cilat janë kundërshtuar nga ne dhe pranë organeve të SPAK. Në vijim të seancës së nesërme, ne do vazhdojmë dhe me themelin e plot, duke gjetur dhe momentin e përshtatshëm për të sjellë dhe ekspertët, të cilët sipas nesh do japin një opinion shumë të qartë në lidhje me çështjen. Bravo! Bravo! Bravo!